Po keni kërkuar ju kazan plera që t'ju vi? Po kazanin e plerave ku ta vëm? Ta vëm ndër shtëpisë. Aty janë, s'kemi ku ta vëm. Kazan plerave nuk ka. Këtu nuk ka vend për kazan plera, se kemi arë shtëpis në diltare, na vjere ra sabim do diltare, na ere plerave. Vin që janë dhe, vin i edhin këtu tani. Plera të mos t'edhin atje, po t'i shpen atje ku i kishte plerat. Për që i s'jelë në pisko plerat? Neve atje kemi ujin. Këso plerat e falatit që i si. Edhe ato, të me rusë, po në një t'i busi ajo dhe t'i edhi. Që shkjo më ndje? Ajo zhjithet mullohet. Ja, kjo është. Të mos i sili plerat këtu. Të letëm gjithë të vira koshat, edhe atje poshtë. Se ne i kemi atje tej. Pe s'ka që i s'ka. Shu që të të keni kërkuar që të vinë koshat aty? Ata i ka kërkuar, unë për vete kam atje. Shu që... Kjo plera, 80% është fajtonë. 20% është fajba i komunës e bashkës. Pse do të vash? Dali ma të dhe jedin. Fili, këto kanë 30 vjetë. 30 vjetë kanë këtu. Në kona të mirumi që e shajmë ne, s'kisht e këtu. S'kisht e asim betrinë. Kosha të bunë atë. Ja të imë te, u, dy kosha. I mojë 20 hoqin. Tani që të bëjë bashkëja? Ti, unë i vëtë ti heqë. Pse të rashu tani? E themi ne ka fajë bashkëja, s'ka kosha ka këshu. Pa i hoqin në të njëzit kosha. Bile, mund t'i kemë bërë edhe, mund t'i kemë bërë për kasuar edhe tyre. Ani, gjë e parë, mund t'jam d'akord me paraforce. Rodi bashkin, plerat janë edhe këtu se nuk ka kosha. Nuk ka kosha që t'i edhin në kosha. I vën kosha 1 kilometër larkë qendrave të banuara. Kështu që atje të e zbetëruar të jetë aty. Nuk është vetëm këj vend, ka shumë vende në të cilat i kemë plera dhe vend të në vjosë. Edi Rama, kryeministri, ka dhënë në urdhër që të pastrohen. Bashkia, ose kryetare bashkisë më sakt, nuk ka vënë dorë që këto plera të grumullojë dhe të sistemojë atje ku duhet.